Skënderbeu do të luajë ndeshën e parë në Europa League kundër Beşiktaşit të Turqisë. Një ndeshje që pritet të ndiqet nga mira tifozë koçar, por edhe nga shtetësi turq që jetojnë në Shqipëri. Trajneri Miraliosa ka vlerësuar ekipin e Beşiktaşit dhe ka theksuar se si skuadra e tij do të dalë në fushë për të marrë rezultat pozitiv. Skënderbeu është i pari ekip shqiptar që shkon në fazën e grupeve të një aktiviteti të organizuar nga UEFA. Koçarët mbrindën në, në Europa League pas eliminimit në play-offin e Championsit ku bosuan dy humbje nga Dinamo i Zagrebit, ndërkohë më herët kampionët e Shqipërisë eliminuan Crusadersin dhe Milsamin por pjesëmarja në Europa League do të mbush arkat e klubit koqar, ku do të marrin 2.4 milion euro. Vecë shumës për pjesëmarja, Skanderbeu do të marrë në arkat e klubit 360.000 euro për shdo fitore, për barazim UEFA jep 120.000 euro. Ndeshja do të zhvillohet ditën e sotme në orën 21 në Elbasan Arena.